Krijimi një albanologjie bashkohore jo vetëm nga trevat shqiptare, por edhe më gjerë është qëllimi i akademikëve të Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Albanologjia duri rolin e saj për cilin është krijuar. Albanologjia nuk është vetëm në Tiranë, nuk është vetëm në Prishtinë, nuk është vetëm në Shkup, po ka edhe qendra të tjera të cilat punojnë me albanologjinë dhe kanë kontribute do të thojon shumë të rëndësishme dhe gjithë këto do t'i grumbullojmë dhe do të bëjmë një albanologji bashkohore i cila i përshtatet gjithë zhvillimeve të shekullit 21. Kështu që avash avash do thoja që pjesës sat po bashkohen dhe shumë shpejt do shohim një të tërë. Gjithashtu, qendrat akademike do të bashkëpunojnë për krijimin e një kalendari të përbashkët për aktivitetet e ngjarjet më të rëndësishme të tri vendeve. Do të përcaktojmë kalendarin e gjithë aktiviteteve natyrisht përbashkëta që do të bëhen për vitin 2022. Viti i ardhshëm është një vit me shumë aktivitete dhe me ngjarje të rëndësishme për komunën shqiptare. Ne me 300 albanologjike kemi ra dakord për organizimin e në vitin e arshëm të kongresit të manastirit në tre pika. Siç edhe kemi konfirmimin e kryetarës së parlamentit shqiptar, mendojmë që data 22 nëntor të shpallet dhe festë kombëtare për këtë ditë ka shënuar. Gjatë këtij viti janë botuar 43 vepra, të cilat janë monografi, revista albanologjike, ngjarje të konferencave shkencore si dhe fjalor.